Je jeni pak më konkret, politikën, biznesin, krimin, ku janë njerëzit që janë kënaqur me këtë vendim? Asnjë, absolutisht, nuk ka, se kur flas për kënaqje, them permisionin që ka marrë përsi për drejtësia, për të realizuar, aq më tepër që shpërdorimit e tyres nuk është në jurisdikcionin dhe kompetencën e kësaj gjykate. Pra, edhe pse, për shkak të procedurës që la në fuqi vendimin për pafajsin, për veprën penale të trafikimit, kërën e veprës penale nga grupi strukturar dhe pjesëmarrje në grup të strukturar, vendosja në planin e deklarimit fajtor dhe dënimit me 3-4 muaj përfundimisht në bazë të aplikimit të dispozitave mbi gjykimin shkurtuar, ishte e papritur, jo në aspektin se na çuditi, por ishte nonsens juridik që të hiqej pezullimi. Sepse pezullimi ka të tjera kritere edhe kur jepet, po edhe kur hiqet. Kështu që nuk e dim se si do ta justifikoj gjykata një veprim të tillë, pra një vendim ku hiqet pezullimi, gjë që do të thotë që ky vendim për mua ishte një vendim për të kënaqur. Zotëria Gjiaja, keni besim që do të vendoset drejtësia në gjykatën e lartë? Dhe me që bëtë këtë pyetje, po ju them që paramendimin në këtë vendim ka të bëjë me faktin që pavarësisht se ne na bën optimist në hidhërimin ton, është sepse gjykata dhe ata që iniciuan këto procese i trëmben dhe pafajësisht në gjykatë lartë dhe realizuan një llosjen e Sajmir Tahirit duke aplikuar në heqjen e nenit 59. Për interes të kujt? Do të pyesim gjyqtarët se për politik. Si? Ka qenë dobët vendimarrja e gjykatës apo ka patur ndikime të tjera? Nuk mund të them eksaktësisht për bazueshmërinë e pyetjes tuaj, por duke parë këtë vendim të pa justifikuar nga pikpamja e shkaqeve dhe pse duhet hiqet neni aplikimin neni 59, i ka të gjitha përgjigjet brenda. Kush kënaqet me këtë vendim? Në cilin burg do të qëndrojë Sajmir Tahiri? Sot Sajmir Tahiri, siç e pat, i kishte gjitha mundësitë që edhe mos vinte, përkundrazi, pati edhe njerëz që i thoshin që ik sepse mos u paraqit, por ai insistoi që unë do jem në dispozicion drejtësisë dhe e tregoi këto 5 vjet që ka qenë në dispozicion drejtësisë. Në lidhje me pyetjen tuaj, ai sot do shkojnë në drejtorinë e policisë dhe prej aty pasaj do të sistemohet. Patur një ftim zyrtar nga Ministria e Drejtësisë që do shkojnë 300 rekursin presim vendimin e arsyetuar. Natyrisht që jam i sigurt që vendimi do të vonohet. Megjithatë ne do të përgatisim me aq sa dëgjuam aty edhe argumentat për rekurs. Zoti Haxhi, edhe një pyetje. Mediat ju dëgjova që kërkuat 2 paketa cigare. Për kë kërkuat këto paketa? Por ishte ministri. Unë se pi cigaren për Sajmir. Zoti Haxhi, a e cënon këtë vendim fakti që gjyqtarët nuk janë gjyqtarë të posaçëm, por janë gjyqtarë të deleguar nga rrethet? Është edhe kjo një arsye, po situata e jashtëzakonshme zgjidhet me mjetet e jashtëzakonshme. Zoti Tahiri ka folur gjithkohës për një trinom, ka folur për ndryhyrje politike, ka folur për presion politik. Ai qëndroni ju të njëjtit version që ka patur presion politik për të patur një dënim të tillë ndaj Zotit Tahiri? Kjo është një përgjigje që do ta jap Zoti Tahiri dhe pyetja duhet i drejtohej atij. Un jam avokat dhe flas me argumentat e termave profesional. Unë ju garantoj që ky vendim ishte një vendim për të njollosur Zotin Tahiri. Në komunikimin që keni patur me Zotin Tahiri, si e ka pritur vendimin? Po ishit edhe vetë ju që e priti krejt qetësisht. Nuk është se ne përpara nuk i kemi diskutuar të gjitha variantet e mundshme, dhe ky ishte një nga variantet e mundshme që ishte, gjithmonë me idenë që parashikonim që si mund të njollosej figura e Sajmir Tahiri. Tek sa erdhët sot, diku rreth orës 12:45 minuta, u desh të prisni ju dhe ne 4 orë e gjysë vetëm për dalë trupa në seancë. Ishte kjo një paralexim i një vendimi të tillë dhe a ishte kjo në respekt pandehurit? Po, kjo mungesë serioziteti e trupit gjykuesi, të paktën sepse ju ishit bashkëvujtës me këtë situatë, të paktën do të dilte dhe thoshte që shtyhet vendimi për një orë të caktuar. Kjo tregon edhe një herë që drejtësia nuk ka qëllimin shumë planësh të trajtimit njerëzor, jo vetëm të pandërve, por ka marrë një supremaci edhe në atë presion që ajo është ndodhur vazhdimisht në kuadrin e një reforme. Nëse kjo është reforma që të
të luftojt korupcioni duke futur në burë Sajmir Tahirit, atëre unë mund të them edhe me sarkazm si doni merë, që të gjithë pushtetarët duhet vishen trash në kod dimrit. Faleminderit. Dhe një pyetje lutem, gjatë bisedës tuaj me klientin tuaj, a prisni Sajmir Tahirit të dënohet dhe çfarë fajtor sot në drejtësi? Jo, ne prisnim pafajsinë totale. Pa, cila ishte biseda që ju bët me klientin tuaj përpara sa të arrest? Ja, këto diskutuam që cilat janë mundësitë. Më cilat ishin porositë Sajmir Tahirit teksa po dërgojnë në Tashi, po, e vetëmi aporosi ishte që ai më qetëson të mua, sepse më pa që ishte tepër i trënditur. Faleminderit.